programit Alpha Sign In with Google. Në këtë video, do të shohim se cilat janë përfitimet e Sign In with Google dhe se si duhet veprojmë për të aktivizuar loginin me Gmail. Përdoruesit admin Alpha tashmë mund të ftojnë përdorues të rinj në organizatën e tyre vetëm duke u loguar nëpërmjet një adrese Gmaili dhe thjesht. Në këtë mënyrë, përdoruesit e shtuar nuk do të kenë mundësi të logohen me username dhe password, por vetëm me opsionin Sign In with Google. Sign In with Google ka një siguri më të lartë se sa sajnimi i thjesht. Në këtë mënyrë, përdoruesit e programit Alpha mund të aktivizojnë autentifikimin me dy hapa, duke detyruar kështu përdoruesit e organizatës së tyre të përdorin login më të sigurt. Logimi bëhet më i thjesht pasi përdoruesit nuk kanë nevojë të mbajnë mend username edhe password. Përdoruesit kanë akses në të gjitha aplikacionet Alpha vetëm duke u loguar me një adresë e-mail. Për të aktivizuar Two Steps Verification, do të klikojmë tek Account. Më pas, do të shkojmë tek Security dhe do të bëjmë On Two Steps Verification. Do të klikojmë Get Started dhe do të vendosim Passwordin. Më pas, Continue. Do të vendosim po ashtu numrin e telefonit dhe do të bëjmë Send. Më pas, në celularin tuaj, do të ketë ardhur një kod, të cilin ne do e shkruajmë tek konfirmimi i të dhënave. Më pas, do të klikojmë Next. Dhe do të shohim që Two Steps Verification është aktivizuar dhe do të vi emaili përfundimtar, në të cilin do të zgjedhim Yes It's Me. Dhe do të hapet Gmaili. Në këtë mënyrë, ne mund të logohemi me Google Sign In. Përdoruesi admin do të logohet në alfa.al me username dhe passwordin e tij. Më pas, do të shkojmë në modulin administrim dhe do të shohim që është shtuar një funksion i ri, ftoh përdorues. Në pop-upin e shfaqur, do të klikojmë shtop përdorues. Do të plotësojmë adresën e Gmailit dhe më pas rolin e tij. Në adresën e emailit të përdoruesit të ftuar, do të vijë një link verifikimi. Ky link ka afat vetëm 10 minuta dhe nëse ky afat e kalohet, atëherë përdoruesi admin ka të drejtë ta ridërgojë sërish këtë ftesë. Do të klikojmë në këtë link dhe kështu përdoruesi i ftuar logohet automatikisht në programin alfa.al vetëm duke klikuar Sign In with Google. Në mënyrë që përdoruesi ledja dhe logohet në mënyrë të shpejtë dhe të sigurt, vetëm me adresë e-maili, do të shkojmë në modulin administrim. Përdorues dhe tek përdoruesi i vjetër ledja, do të klikojmë për ta bërë inaktiv adresën e vjetër të logimit me username dhe password. Në këtë mënyrë, adresa e re do të jetë aktive dhe logimi do të jetë më i thjeshtë dhe i sigurt vetëm nëpërmjet Sign In with Google. Nëse ju duhet asistencë për këtë funksion të ri të programit Alpha, mund të klikoni në imbpartner.al. Faleminderit.